Si t'i mbani larg mushkonjat në verë vetëm me këto 9 bimë? Të gjithë e kemi përjetuar të paktën një herë në jetë këtë situatë, duke parë perëndimin e diellit në oborrin e shtëpisë ose në ballkon ose ulur në një plazh. Pra një ditë perfekte vere që papritmas prishet nga një mushkonjë që vjen rrotull. Ndoshta ju keni provuar të gjitha metodat e sprucimit, por ka metoda natyrale të cilat në kushte shtëpie mund t'ju ndihmojnë në këtë aspekt. Falë aromës së fortë, këto janë bimët efektive për t'i mbajtur larg mushkonjat. Livando, e njëjta bimë ka erë të këndshme për njerëzit dhe shumë të fortë për mushkonjat, të cilat nuk i afrohen asaj. Mentet. Kopshtarët e dinë se mentet rriten si barishte të këqija dhe pushtojnë gjithçka me aromën e saj, por kjo vlen gjithashtu edhe për mushkonjat. Ju gjithashtu mund të mbani borzilok, rozmarin, nenexhik, eukaliptë, sherebel dhe trumzë. Këto janë bimët më të mira që mbajnë larg problemin e mushkonjave në dimër, madje edhe në verë.